Petrol. Energia ima. Qenit i dhemë është dhe shumë hapur, shumë botërështë, sinqerisht. Shikues të nderuar, siç edhe e keni parë, më konaku i kësaj jave do të jetë pak më i veçantë. Do të jetë një konak sportiv dhe ne ndodhemi këtu në stadiumin e qytetit Prishtinës, ndërsa mysafiri imi këtë radhë është Samir Ujkoni, portieri i Kombëtarës së Kosovës dhe një nga, po them, antarët ndoshta më të hershëm të kësaj kombëtare, edhe në kohën kur ajo ende nuk njihej ndërkombëtarisht, ai vendosi që të bëhej pjesë e këtij ekipi dhe vazhdon të jetë pjesë e këtij ekipi dhe e sukseseve të tij. Samir, zoti Ujkoni, çdo më të thirr. Samir, më mirë. Mirë se erdhe dhe faleminderit për kohën. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Atëre, po e filloj kështu me një pyetje që ka të bëjë konkretisht me ty. Kush është Samir Ujkoni? Që njerëzit më ditë, pavarësisht se të njohin sigurisht, po unë kam lindur në Kosovë, në Rreznik të Voshtres. Dhe i moshën 6 vjeqar, tani jem shku në Belgjik, atje jem rrit, jem futboler, portier, prej moshës 7 vjeqare. Jem i martuar, e kom një vajzë 1 vjetë e 9 muaj, si ma ka ndru jetën, dhe jem shumë i lumtur. Samir, aktualisht jeni pjesë e Kombëtarës që i bjen jetoni në Kosovë, po ashtu jeni pjesë e Torinos, që po ashtu do më dhoni bjen që jetoni edhe në Itali, ndërko keni jetu një kohë jo të shkurt edhe në Belgjikë. Po ku është konaku i Samirit, a i ma i dashur i kësha me thonë, ose ma i pëlqymi? unë kom lindë në Kosovë edhe e dukit vend me zemër dhe në malesht që më rritë Belgjikë edhe kam shumë vite në Itali, ku është jeta jam, po Kosovë është zemëra jam. Jeni rritë vështri. Çfarë fëmije ka qenë Samiri, si për aqë ku sa e mon menti? Ka qenë i urt, sherë? Jo, besoj si jëmë një gjalli shumë i urt, s'kom bo probleme, se jëmë konë një gjalli ma i vogli i familjes. Pak dhe... që di më konë ma i vogli dhe më konë i urt. Se zakonit... Më kanë lomë u lasdru. Në qëfar moshe ke fillu me u marë me futbol? E kam fjallën, tu e përfshi edhe këtë pjesën dhe mund sigurisht si fëmi t'i keni lujtë futbol, edhe në mahalë, në gjona. Qatë kujtohet ka ajo pjesë kur ja keni nisë me? E kom një pikë në kry, si më kam e gjithmonë, ka qenë kur jena konë Alo Kosovë, i më konë 5 vjetë, më së këbosha, hera parë si kom lujtë, më kanë shtim portë. Me kom se më i vogli edhe lej portë edhe ishte një shotë, unë e mbrojta topin, po rrok edhe një lesi, ishte shtylla, se bëjshëm gollën edhe e vrova pak krytë edhe ajo është momenti si më kam e gjithmonë në memori. Do me thonë një farforme, për ty karriera e një portieri të sukses shumë ka fillu atë ditë? Atë ditë ja ka fillu me vërtetë, se tani ku jemi shku në Belgjikë, Bobi në ka që minë herë mu edhe vlajnë se kam atë vjetër, minë herë të ekipa të ku është ku jetoj shumë, edhe ja këni influa të vlajë si lojtar, unë më direk si portier se më ka mejtë. Pe jetë moment më ka mejtë me kam portier edhe... Edhe pse kom dashë më kam edhe futbaler se i bëjshë atë dyjat, po portieri u kam sani kryesor. Dhe me dhënë, në një farfor me ti e ke zedh ato se e ke dashtë me qenë edhe portier edhe në kohën kur ke lujtë me fëmijën mahalë aty në Katon? Po, ishte dëshira jam. Tregëm, sa e majmen edhe në kohën
time, jam pak më i vjetër se ti më mosh, po të paktën ka qenë gjithmonë ai djali i mahall që ka pas topën gjithmonë edhe një farë shefi. Ai ka vendosur kush ku me lut, kush me kon kapiten. A ka vlejtë edhe te ju pak a shumë kjo në atë kohë, të kujtohet? Në Kosovë s'ka vlejtë se im kohë ma i vogli edhe s'kanë lanë eqë, po mu për ata si mu kanë putë edhe në portë atë kohë, po okej, okay, ishta 5 vjetë. Po e moj manë si kërja kom fillu në Belgjike në ekipat si kom lujtë, e kom pos atë rol direkt besaj për 8 vjeqarit si ma kanë jepë atë rol i gjithë trener. E të kapitenit? Po. Se ka arkje për çfarë arsye, domethënë apo nuk e di, e moj mend se kur isha i vogël dhe ke treneri mas një javë, dy javë para se më ia fillu, domethënë lojt garat oficiale, si the ke kapiten je ti, edhe i dyti ishte tani një tjetër, edhe veç më na bë me dije pit ditës parë. Po ishte një knatësi e madhe edhe shpresoj si besoj se ku më kanë u kanë e shkruar me këtë punë. Po, do me dhënë një harforme të qenit kapiteni kombëtarës Kosovës ka fillu shumë maheret. Do me dhënë, pas ke pas shu si me thonë, si të dhënën për me qenë kapiteni në ekipë. Besoj si po, po kapiteni nuk është vetëm një, sigurisht një kombëtarën të Kosovës. Jena shumë, jena një grupë si jena familjar këtë. E kemi bo dhe unë në rolin tem nuk du me marë individualisht. Kam që me konë si ekipë këjtë bashkë. Samir, cilat kanë qenë arsyet e largimit tuaj edhe familjes prej Kosovën në kur ju keni shku në Belgjikë? Kanë një problem, babi jam ka punu në Obilic, ka pas një problem dhe përshka ka ti problemit, babi ka vendos sa ma shpejt me ikë prej Kosovës, se ka kuptu si gjenja nuk është mirë, se atë kohë ishte si krejtë kush ishte në pozitë mirë në punë, i largojshin dhe babi jam i kuptoj edhe na mor neve dhe kush ka dosh për familjes dhe më thonë të afrit dhe me ikë për Kosovës sa më shpejt se nuk ishte gjendja e mirë. Kur keni shku në Belgjikë, Samir, sa au kanë problem kyç janë futbol atje, si ju si fmi, si ju kanë prit, po thomë? Me na prit, na kanë prit fantastik, po thomë drejt, kushtet ju kanë shumë të mira krejt, po normalisht u kon një sen se u duf me kon 4 herë më i fortë se për shembull në Belgjikë se Belgo, për me mujt me lujt në formacion se pa diskutim me kon njëshmi në nivel ose pak vesh pak më i mirë e lashe me lua ta aja, nuk diskutohet, po prapë si prapë e falenderoj sepse aja të ka bo matë fortë edhe atë ko nuk u kon letë se kushtet prej Kosovës atje u kon ndryshimi shumë i madhe dhe unë e moj menë si përshamu nuk ishëm dhe kopoqka, ata tjerë ndeshëm me patiket e mira, me krejtë, na nuk i kishëm këto kushte, po kena punu edhe normalisht puna prej familjes si kam po për nejë vëkon mrekulushme. Qka të kujtohet nga ajo periudhë kërë e kyqën futbol atje, dhe mund si fmi? Në i në sen interesant, do shta edhe lidhe me këto që a e thaja që u dashtë shumë jepë zërë për me konë? Unë po thëmë drejtë, ndryshimi u konë se i kena posë kaj kushtë u konë një sen një andër për një fmi dhe okej, okay, tani me vite lujshe dhe kër arritat e një nivel si e bona një hapë për para e kisha konkurent portierën e dy do më thonë si ishte, po ishte baboj vetë ishte sponsor e i ekipës edhe u dufke me lonë ka në emir lujt, aja nuk diskutohet se dhe i ke du të me lonë edhe ishte mosha si du të me lonë ka pak me lujt, po unë e abona tani edhe një kështë se kisha qef edhe me konë pak sëllmus edhe momenti kër e shumë të hu për shamull e fut ka të të bort edhe mu fut këtë sëllmus për me fitu lojën edhe se me rekuperu rezultatën edhe kam funksionu se dhe i 15 ku mujt me po këtë rol kështë të dy anësh po edhe më ka ndihmu shumë edhe në aspektin teknik ma arshme se me dit me ka me lujt një portiera shumë në rëndësi. Kur sa mirë pastaj jeni po thëmë kështë zyrtarisht e keni fillu karierën në futbol profesional? Kër i kom pas 15 vjetë, besej si para se mi po 16 e konfirmuos kontratën e parë edhe të një ekip ku isha Ligë 2 të Belgjikë, nuk e kuptoj që ku ishte edhe vloj jam një ekip parë atë moment, edhe ma jepin kontratën nuk e kuptoj që për qëfar arsye sepse isha alo i ri, nuk isha alo në drejt, po e thërën print për me firmuos, po ishte krejt qëllimi se mune kisha një do fjetën nga klubet më të mirat Belgjike si Klub Brugge edhe Anderlecht. Edhe ata e këshin ditë, a unë e sekundit. Edhe momenti kur firmosa, tani
ato klube do të kemi pagu transfer edhe okay, e bën atë punë Anderlejti, e bënën këtë investim të unë edhe prej atë moment 16 vjeçar si ku shkova Anderlejt e më kanë gjithmonë aktiv profesional. Në këtë ku po them qoftë prej momentit kur je kyç futboll atje, po edhe këtu kur e qen, edhe në periudhën kur veçja ka nis si pjesë e futbollit profesional, kush kanë qenë ekipet edhe futbollistët ose portierët e preferuar tuaj në atë ku, si fëmijë? Ose cila ka qenë ndra jote në cilin ekip ke dashur me lujt, kështu? Po, po them ajo kulmi për ty. Unë ekipën, dhe më thonë, si e kom dashur gjithmonë, është AC Milan, Pejs Voglije, për shkak ngjyrna, për shkak shumë senë. Portieri jam idol atë kohë kur më kanë moshën e re, u kanë gjithmonë Gianluca Paluca, u kanë portieri i kombëtarës të Italisë. Dhe e kom pas edhe një idol si lojtar, si sulmues, u kanë Ronaldo i Brazilit, si u kanë besoj si u kanë legjenda e futbollit. Të ndatë kohë. Samir, ju mandej pas Belgjikës keni lujtë edhe në për ekipe tjera, kryesisht një pjesë madhe keni kalu në Itali, dhe më thonë keni lujt kra ose kunder një emnave të njohur botënor, përfshi edhe këto Dybala që tash është pak ma kështu. A vazhdoni me majtë kontakte me këta njerëz? Ose a vazhdoni, kushtimisht më thonë, kur je pjesë e këty në ekipe, ose edhe balafaqime që i keni krijuat një farmacie, krijuat kontakte, po a vazhdat me pas kontakte me këta njerëz, me këta lojtarë që ti veç ke lujt? E kemi fatin si tash me social network, si adin u bo shumë alet me pas kontakte edhe kontakte të mahen gjithmonë. Kjo është edhe bukra e futbolit, si mund është edhe muda, po shpejt bashkohësh me ata lojtarë, sepse silet futbolit gjithmonë. Dhe për atë asyje thash shembla e Dybalas është si ai është në Juventus, unë jam tash në Torino, po jemi të njëjtin qytet Turnu edhe është prapë si prapë prej Palermos, mund më zati tash edhe në Torino, është e bukra e futbollit edhe kontaktet jesin gjithmonë edhe kjo është shumë rëndësi. Samir, ti ke luajtur edhe në Turqi në një periudhë. Si ka qenë pjesa e jetës tonë në atje? Se e di që ke pas Jo. Nëse më thonë, o konë, nëse më i me thonë, ma e, mos thonë e ertë, po nështëta jo shumë... Unë e falenderoj familjen teme, shumë, se nuk konë eksperienca ma e mira jetës temë, po e falenderoj shumë familjen, sigurisht grunë, se o konë gjdo ku me mu, se më kalon asë një moment vetën, se nuk konë kuat mira për mu, sikur në aspektin sportiv, se në jetë, sepse u konë ndryshimi shumë i madhë, në i mëri me një mentalitet të Italisë, se shumë vite Itali, ko shkova Turki, kështë të krej ndryshë si futbol dhe si jeta. Se kom pas letë, po me nimin e familjes e kom kalu atë kohë soma mirë, edhe jom i lumëtur si u krya dhe aja kohë, tash jom këthy prapë në Itali. Samir, ke lujtë në disa ekipet njohura që jem pjese ligave të para në për vendet, si në Italije, në Turqie, në Belgjikë, Po cili prej ekipeve ka qenë ndoshtaj, jo veç për ka sukseset, po kështu në përgjithësi që juve ju kalon kima shumë kujtime, momente interesante. Tu përfshi po dhëmë edhe prej atyne të para me 15 vjetë e më tej. Shiko, kërë momentet kërë më konë gjallëri, ishtë në momente për 12 dhe 15 vjetë, e këmë pas një moment si isha ligën e 2 Belgjikës, ku lusha edhe me shokën matë mirë në temë në njëtën ekip edhe kemi posë suksesin matë mohën histori ati klubit se me gru moshat kur s'paten fitu në i ligë, në i fitojshme gjithdo vjetë kampionatin edhe ato jënë ka momente matë mirë se nuk u konë futbol dhe u konë qatë shtune edhe s'keme nuk kur gjithë jetër adhe në vesh me fitu qatë të loj tash kur i e rritë ju nërë tjera aspekte, stresi intereset e klubeve edhe o konë ndryshe. Sigurisht, momente ma të bukra karierë teme i kom posë edhe në Novara, ku jena shkupi Ligës 3 Italisë në Serie A. Çdo vetë kemi fitu kampionat edhe o konë një moment ma i bukur profesionalizm o konë atë konë. Qka, ose nëse më i me thonë për i komplet karierës tone, Po janis prej moshës 7 vjeqare, kur veç je kyshë në shkolla dhe këto ekipet e qyteteve,
e deri tash si pjesë e Torinos, a është ky që e that, ndoshta ai momenti më interesant, apo ka dhe tjerë që i kanë te i kalu, kushtimisht po them gëzimin edhe atë eksperiencën edhe që ty të ka ngel kështu, që thu që kjo është momenti më emocional, më i lezetshëm, më i mirë. Momenti më emocional, më i mirë jetëm në aspektin futboll, besoj u kon ku e kom luaj lojën e parë kundër Haitit me Kosovën. U kon loja e parë alo para pranimit. Kemi luajë në Mitrovicë, u kon besoj si kon loja më e emocionuar sepse hera parë si kom pas lot para lojës ku i kom pa publikun krejt u kon full edhe jashtë stadionit kishte persona si preqe për me hi, u kon momenti më i mirë edhe më i emocionuar. Atëherë, shikues të nderuar, për pjesën e lojës me Haitin edhe shumë gjarje tjera që kanë ndodhur, pastaj do të flasim përsëri në pjesën e dytë të Konakut. Kjo është pjesa e parë, do të rikthehem vetëm pas pak. Shikues të nderuar, jemi rikthyer me pjesën e dytë të intervistës. Tash na erdhën edhe topat. Nashta edhe e shitojmë në shit më vonë tek qyrin çfarë portieri është Samiri. Ne sigurisht që do të vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit. Edhe duhet ndërlidhem Samir pak a shumë te ajo pjesa më kur ti ke hy në futboll profesional. Ka një moment kur sigurisht kanë fillu me ardhe ftesat për qenë pjesë përveç se ekipeve dhe kombëtarëve. E këtë rast du të di, a keni pas ftesë nga kombëtarja Belgjikës në atë ku, edhe si ndodhi që ti në pastaj përvëndove në kombëtarën Kuqezi? Isha 17 vjetë e gjysë, 18, edhe kur isha të luë Anderlecht, ekipin e Belgjikës, më erë një ftesë nga grumoshat e për Belgjike me lujtë, po njëtë në kohë më erë edhe një interesim nga Shqipëria, edhe me thonë drejtë fola me prindë edhe vendosëm me njëherë si të shumë përshkaj për Shqipërinë, se është vendi jonë, flamuri jonë edhe krejtë edhe për jetë momentin në ftesën e Belgjike se lashë edhe vendosëm me njëherë me shku për Shqipërinë. Kush ju ka ftu, Samir, nga Shqipëria edhe a ju kujtohet ai moment më në çfarë ndjenje ka qenë kështu fakti që ti je ftu për i kombëtarës Kuqezi për të qenë pjesë saj, tu e di që ti je nga Kosova edhe megjithatë ka pas procedura, ka pas gjëra që dosh më rregullu. Shikon, na jena krejt shqiptar edhe u kom për neve për mus sigurisht, u kom një krenari më më thirë Shqipëria sepse një vetën shqiptar edhe besoj si edhe Shqipëria ka pas nevoj për talente se atë kohë, kur jem shkuone. Mu më kanë zbulu, do më thonë, do një konë një kompani talentet në Evropë si eshtin, të i lypë, edhe ishin do djemë edhe më kanë kontaktua, ishe i interesun për me lupë për Shqipërinë. Edhe normalisht si interesi jo jam më konë po se edu flamurin edhe edu Shqipërinë me zemër, edhe kom vendosë me njerë me shku dhe u konë një eksperiencë shumë e madhe. Si jeni prit në Shqipëri kur keni shku atëre? Ju keni qenë djali i ri, si doa në Shqipëri, me gjithat nuk ka qenë shumë... Unë jëmë shku... Dhe se krason me Belgjikën, sigurisht. Ja, u konë krejnë ndryshë. Unë kur jëmë shku me unis të ne, me shpresat. Okej, organizimi Belgjikë atje u konë totalisht tjetër level, po nuk ju në konë kohët e mira dhe në Shqipëria, dhe nuk u konë letë për Shqipërinë, sepse se kam pas prevojnë edhe krejtë.
kemi hjek shumë me fusha, me tesha, me krejt, po, okej, okay, veke momente për ndeshe, e pashe flamurin, e pashe tifoz, të konë një knatësi shumë e madhe, ata një shpejt hina dhe në komptarin A, ku u rritë halë ma shumë, do më thonë, organizimi, se çdo vjetë u rritë organizimi atë dhe kam përparu për të mirë. E, cila për ndeshe me komptarin ku që zë, ju kam betë në kujtesë, ju ose e mendoni si një prej... Shiko, une... Jo veç për faktin e fitore, jo, po kështu përgjësi. Ndeshën e parë si e kom po për Shqiprin kualifikuse kunder Danimarkës, o kon momentit ku barazum edhe një minë, o kon momentit ma i mirë, sepse ndeshë e parë edhe kon në Tiran. Po, për ty personalisht, cilet prej momenteve në ndeshët me Komptarën Kuqeze ju kam betë në kujtesë në kuptimin e arritjes si ke pasë, qoftë në mbrojtjen të një goli ose rujtjen e një rezultate që ju kanë komplet nështë apë thamë, kështë e mishë merit shumë e madhe jo tjetë nështë se pjesës tjetër, në këtë rrasë po flasë për momente kritike, ma shumë. Për momente ma i mirë edhe si e moj menë gjëmën, si ju kanë një moment mitësori ju kanë me Gjorgjin, ku i mbrojta dy penaltia mrena Mrena lojës, do me thonë, nuk onë në një moment shumë i mirë, se dhe prej penaltis parë, ke edhe një shot i dytë si e mbrojta dhe ato, do me thonë, nuk onë një pozitivitet i mirë dhe e mojnë gjithë moment. Po, kemi pas lojësi rezultatin me Belorusin e mojnë menë i Tiran, ku fitum 1-0, ku nuk pota asë një punë vetëm një shot. Po, atë shot që zotë i mbrojta dhe konë shumë i vështirë, si për portjera është shumë vështirë, kur nuk i punë, po e ki vetëm një shëtë dhe du me konë prezente. Të është, mund të me konë fatak. Po edhe e moj menë si që ajo konë sa një, si mu jetë gjithë mund në menë, se u konë moment shumë pozitiv. Po, pastaj, ftesa për të lujtë për Kosovën, nga kush ka ardhë, kur edhe si është pritë nga, po them, zyrtarët edhe ekipi i Kombëtarës Shqipërisë? Une, kur më ka thirë, Albert Bonjako, treneri, më ka thirë kur Kosova u pranu për me luë mitësore dhe kombëtar, edhe unë dëshirë e jam u konë për marë direkt për Kosovën, se momenti si u pranu për me luë mitësore, u konë dëshirë e jam edhe. Atë moment e ku marë minje telefon prezident Armando Dukan, e ku më pyjtë ato a ma jep lejen për marë për Kosovën, a i ma ka leju, se ka thonë si është dëshira jote bëne edhe më ka uru shumë fat edhe falendroj shumë se ma ka jep një liri si ku mujnë me orë për vendin temë me vërtet me jep edhe me njimu sa ma shumë për me arritë suksesin. Keni ardhë në Kosovë, dëmonë loja e parë ka qenë me Haitin. Ju keni qenë dërë, po thëmë, të partë që si pas gjitha zha jeni ftu edhe jeni bo pjesë e kombëtarës. Po si ka qenë situata atëhere, të fillu prej lojës me Haitin, pas edhe lojë tjera, dheri të pranimi, dhe mund sa lelit ka qenë Samir, ose sa keni pas veshtirësi, ose sa ka pas të lashe, të pas parasysh gjendjen që ka egzistu në Kosovë? Na, kërë jemi orë për Kosovë, në këna ditë si kemë kome kanë shumë veshtirë, kushtë si në kanë, si kemi pas stadion e fusha, edhe asë për servitje, për stadion për me lujtë, lujshëm Mitrovicë, ose ta një lujtëm në Prishtinë, po kushtet oficial nga FIFA nuk lejeshen, aja nuk të diskutohet se nuk i në konë gati, po na kemi pas shumë vështirë se nuk ishëm materiale, ishëm kanjera dhe pa tesha, nuk mu ishëm i bot 200 vitje dite sepse nuk ishëm teshat gatshëm për mulla këto edhe ju konë shumë momentet vështira, se ku në fundit ju ndreq edhe bashkë me ato ndryshimit si i kam bo, dhe më thonë edhe u bo organizimi perfekte, besaj, edhe rezultatet po vinë. Samir, kur keni vendosë me orën të Kosova, a keni mendu në erë se po rezikoni shumë për faktin që po e leni një ekip që është i njohur ndërkombëtarisht, një kombëtare që lunë që sa vite në gara, pa vërsisht ndoshta jo shumë sukseseve, edhe po vini me një kombëtare që nuk e dihet fati saj, ose nuk është ditë sa kur do të jetë pjesë e FIFA-s ose UEFA-s. Ashtu është, riski u konë shumë i madhë, edhe kemi ditë edhe
e kom pranu ato pjedis po direkt kur kom fol me Albe Bunjakun, ju kom tregu si e di krejt edhe po dëshira jam u kom përmarë për Kosovën. Për minimu këti vendet, kësa ekipe, për me qusë sa më natë nivelin, kemi hupshë edhe shumë respekt në për klubë ku esha, sepse kur eshte momente përmarë për Kosovën, Kosovën nuk kone pranume në FIFA ose UEFA dhe theqin ku jetë shku. Edhe ka ndodhë shumë momente në kone vështira, po jam shumë i kënaqë si orë kjo moment si kemi edhe këtë sukses edhe këtë ekip si u rritë kaq mirë, me mentalitet mirë edhe vlazëror, si po mundëm arritë këtë sa ma shumë me që Kosovën sa ma naltë. Samir, dihet që legenda futbolit Kosovës Fadil Vokri ka qenë ndoshta po them njëri më meritor që sot Kosova është pjesë e FIFA-s ose UEFA-s. Ju sigurisht ju ka ra ndoshta më shumë se gjithë tjerëve me punu me ndjerin tash. Si e kujtoni ose çfarë cilë është vlerësimi juaj për Vokrin? Besoj se Kosova duhet me falendëru krejt çka ka bërë Fadil Vokri për këtë vend. Na ka ndihmu, na ka jepë rastin, na ka bërë ëndrën tonë në realitet për me konë në këto gara, me pranu Kosovën dhe na gjithmonë lujna edhe për ta, për punimin dhe çka ka bërë ai krejt për Kosovën. A mund të na thuash pak a shumë si jeni ndjerë në stërvitin e parë me Kosovën e pasaj edhe ndeshën? E të rëgut pak a shumë me Aitin, po këshu në pika shkurta, si ka qenë stërvitja parë, pavarësisht e lashëv, edhe ndeshja parë mas nej? Kër jemi orë ditën e parë, u kanë shumë që dëqme, sepse veshëm edhe nuk e njëfshëm njërën i tjetërin. Në alitarë, okej, 2-3 njëfshëm, po tjerë nuk e njëfshëm. Edhe u kanë shumë rëndësi se u lidhëm, si kur vlazëror, për ditës parë, ishëm bashkë kajtë një dhomë. Besoj se ishëm me 15-16 vetë një dhomë, si folëshëm, komunikojshëm, tërgojshëm historia tona. Edhe momentin e deshës parë, kur kemi lujtë, u kanë do moment si njërën i tjetën si a deshën a lojë emnin mirë, atë në që me thirë edhe e peqën që që kohaj emnin edhe njerë. Për ata si nuk ju në konë ku atleta, po ju në konë edhe shumë mira dhe... Lezeq. Bravo, që ashtë. Po mitësorja me Shqiprinë, Samir, sa ka qenë problem për ty? Kje para. Po, kur keni lujtë ju, për të mënë, ti e ke lënë në komtarën, ke arë të, pasaj të ka ra me lujtë kunder bashkë lojtarëve të dikush. O konë një moment shumë special për mu se Shqipëria bashkë këtë moment u kualifiku edhe bënëm këndeshëp me mjauru Shqipërisë, me pru atë ekipë para popullit tonë edhe me po ata lojtarë, po o konë kaq emocionuar sepse mas 2 minutave moj menë si kur e keshëm në atë topin krejt publiku që unë kam. Dhe shumë, a kena bo këndeshe për ata, për neve dhe o konë një knatësi shumë e madhe. Samir, mendimi juaj për Albert Bunjakun, trajnerin e parë të kombëtarës Kosovës? Albert Bunjaku është njëri shumë i mirë, sepse e ka bo këtë ekip, e ka kreju për ditës parë ku ka punu, ka prëvu me bo të miren, e falenderoj për punën që e ka bo, edhe besej si të të mirat jenë edhe pjesë prej, si jena të i bo, këtë sukses si jena të i bo është edhe pjesa merita atina se me vërtet se ka post letë, me qua kushtës ka punu edhe momenti litarve si ju në konë djemë të ri kër ju në ardhë, si e kena bo edhe këtë mentalitet me punu me djemë të ri, se ka mujtë me morë nashtë në litarë me eksperiencë, po nashtë në masë 2 vjetë u duftë apetë se apetë me shtikit gjallin e ri, e tani u duftë mja fillu për fillimit, edhe aje ka punu minim me djemë të ri, e ka ditë riskin, e ka ditë si kena me post rezultate negative, po pëshohëm tash se rëdhëtot po vinë edhe është edhe merita tina. Cila nga ndeshjet e deri tashme e kombëtarëve të Kosovës për ju është, po them, kështu ma në top? Dihet që gjitha janë, keni pasë sukseset në dhaja se mësë 2 viteve të fundit, po cila për ty ka qenë është ajo që e kalon pak ma shumë brejsa? Besoj se loja me qekin këtë, kure kemi bo rezultatin kënde një kombëtarë si është superiore prej neve, kemi mujtë me arritë kësë rezultat pozitiv, si mërëm 3 pikat, është momenti besej ma i nalti si kemi bërë si ekip. Po na kemi pas një mentalitet edhe kemi shumë ndeshë si ku lumë mirë futbol, edhe nuk është si e mbronë rezultat, po lumë futbol për me jepë gullë, për me bërë aksione, kemi pas shumë ndeshë këto edhe për atë asy, besej si të në ndeshë si kemi lujtë, janë
janë pozitive. Cili mendon se është ai çelësi I suksesit të kombëtarëve të Kosovës për gjithë këto suksese që ka pasur sidomos në dy vitet e fundit? Suksesi I parë është grupi, si janë krejt janë mirë, janë një grup pozitiv, si e dojnë njërën tjetërin edhe respektojnë njërën tjetërin. Sa një dytë është organizimet ju në bënë në nivel top, si për në prujnë kushtet mi pas maksimal për me ushtru mirë, me punu mirë, edhe uthtimet e krejt, si ato ndikojnë shumë të rezultate edhe besoj si edhe ajo është pika kryesore. Por roli Dardanëve, sa është I rëndësishëm për juve? E dimi krejt si Dardanët janë litari ekstra I unë, si silën e shpesë, silën e jashtë ku lujna, për në japin këtë krajnë, këtë frymen për para me shku, edhe me bërë rezultatin pozitiv. Besej si shembla me mirë o konë në Angli. Kër ishëm të hupë 5-1 e moj men, edhe o kry pjesa por, pjesa dytë kër hinëm, I pashëm tifos të knu. Edhe të në jepë vullnet, edhe të në jepë këtë mentalitetin me thonë, ej, hajde përvojna, hajde shkoni për para se qka të ndohet bëhet, jena mas juve dhe kjo është një knatësi për neve se me këtë ndimbje ka popli nga tifost është mrekullueshme. Një vlerësimi juaja për trajnerin aktual, Bernard Shalom. Bernard Shalom është një trajner shumë I madhë, besej si edhe rezultate për të regojnë atë pikë, po është njëri I mirë, punën mirë, mu pëlqen rolin si e mbonë dhe si është të punu me djemët, se nuk është letë me punu me djemët ri, mi pas krejt djemët ri, nuk është letë, kjo po mundet edhe nuk është letë kur ki krejt talente, krejt talente dhe krejt një nivel njëjtit, do me thonë lunë njëni, lunë tjetëri, nuk ka ndryshim, edhe këto është të mëjtë shumë mirë, se nuk është letë përshamull me pranu një leja si kur Milot Rashica me Najtë Rezerë përshamull, ose Bernard Berisha, ose Valon Berisha me Najtë Rezerë, po në mënyrën si përpunën është mrekullueshme dhe shpresoj si dhe vazhdojnë në ashtu. Samir, këtë muaj I keni, dhe më në një tarën shumë të afer, tashme një I keni nesër, pas të edhe dy tjera, ndeshje shumë të rëndësishme sa I përket kualifikimit. A besoni që mund t'ja arrini qëllimit, tash fatkeqësisht të e marë parasysh edhe rezultatin e Anglisë e potë? Shiko, na kualifikimin e kena under. Është një under e besoj këtë poplit Kosovar, si është andra jonë për më kualifiku, po na gjithë mund kemi thonë edhe më rrit si ekip, më rrit si grup, kjo është konë pika kryesore jona me bo. Dhe na jena të rrit, ta që kemi edhe në tri ndeshe, shpresojmë si shkojnë pozitiv, me morë maksimumin, edhe ta një studiet, me dosh pak, me pas pak fatë, mundëm edhe më kualifiku, po nuk është kjo pika kryesore është morit si ekip gjithmon, çdo muaj me bo hapin për para. Me gjithat, po them, të shpresojmë sigurisht për sukses në këto tri ndeshje, po Kosova e ka dhe një mëndësi për mes Ligës Kombëve. A me ndoni se atje, po them prap hipotetikisht, pa dasht me ndiku negativisht, prap po e përse që të shpresojmë që kjo pun dhe të kryje tash, po në rrasë se do të vje puna dherit e ajo shansa, me ndonjë që ati dhe pak më e letë? Jo, më e letë nuk është eqë. Më e letë nuk është eqë, sepse zhdo ndeshe ka historinë e vetë dhe rrugën e vetë. Pra ta sytë nuk besej si ku me konë më e letë, ku me konë edhe më e vështirë, se është edhe derbi për neve, I nga të luju, kena me luju kunder Maqedonisë në Maqedoni, si nuk është folim sërëzesh Maqedonia edhe Petragon edhe në grupë vete, si është një ekipë si mundim më kualifikua edhe mes grupës. Pra ta sy, du me pas shumë kujdes se edina sa është me rëndësi edhe sa është e fort Maqedonia. Një pyetje fundi për këtë pjesë, Samir, cili mendon se do tjetë e armja e futbolit Kosovës, ty pas parashvysh gjithë to që a I fale me I besedum në vështirësit, punën, sukseset që po vinë? Unë shpresoj si me mentalitetin e federatës, si me organizimin si pikemi, shpresoj si edhe klubet janisim në drejtim, edhe klubet në janisim e pas suksese në kualifikimet e Champions Ligës ose Europa Ligës, edhe andra jemë është mas pari me pas në suksesin me kombëtarën tonë, me që në kampionat Europian ose botëror, sa ma shpejt, edhe tani me po një ekip nga Liga Kosovës si është kualifikum ose në Europa Ligë ose në Champions Ligë të grupat që shduhet.
Të shpresoj që shumë shpejt do t'i përjetojmë këtu. Shikues të nderuar, kjo është pjesa e dytë e intervistës me portierin e kombëtarës së Kosovës, Samir Ujkonin. Do të kthehem vetëm pas pak me pjesën e tretë dhe të fundit, që është pak më e shkurtër dhe më relaksuese, kisha më thënë. Shikues të nderuar, jemi rikthyer me pjesën e tretë, siç edhe paralajmërova. Samir, futbolli a ju ka bërë të pasur na shumë të pasur? Futbolli nuk besoj se duhet të bëhet pasur, futbolli është ma ka jep edukatën më të mirën si mund me jep, se sporti ta jep atë edukimin që duhet me kanë i disiplinum edhe me pas organizim në jetë. Edhe jam shumë i lumtur si e kom mësu këtë sen sa ma shpejt, se puna financiarisht nuk duhet me menu kur asë një person, besaj si është sportist nuk duhet me menu punën financiarisht. Kush mendon se është më i mirë, Ronaldo apo Messi? Jena të folë për dy legendat futbolit, qërë e kom tash ma vështirë se Ronaldo në kom konkurente dhe derbi qytetit, besaj si Messi është pa diskutim më i mire. E thatë se Paluka është portieri i juaj kështu në histori të futbolit, po aktualisht pe i portierve që janë të aktiv, kush me ndonë se është? Paluka konë kërë im konë gjolliri, deri moshën 15 vjetë kërë i kom pasë konë në gjëmon i doli jam. Momenti kërë i marë Itali, e kom pa legendën e portiera Buffonin, si i ka 42 vjetash, akoma lun. Edhe pa duskem, kur lun, se nuk lun shpesh, po kur lun e të regon vetin si është portiere ma i mirë në botë, ajo është legenda e portiera. E thatë, si fëmi e keni pas shef Milanin, po kështu, a e keni pas edhe ndër për me lujtë në Milan? Apo ke pas edhe ekipe tjera, si da ti ke thonë me mujtë, kisha pas që me kon pjesë ti? Normalisht ka shumë ekipet bukura si me mujtë, si kur Real Madridi, Manchesteri, Chelsea, këto janë ekipat në malë nivelin top. Milanën e kom dashtë edhe du me zemër përshka kë ku im konë i vëgëllu konë gjëmën ekipa jemë. Po, kur përboj ishe futbalist, po dëfë këmë menu punën profesionale, me respektu cënë ekipje dhe me jepë maksimumin për atë ekipë. Prej qka frigot, prej qka tutet se me rejkoni? A kina i kësho tut, fobi, prej diçkafit në i... Me thonë drejt, më bloku lift. Më bloku lift, allojnë pak problem, po është dhe po dhe pak stres, po tjetër nuk e di, nuk e di. Cili është hobi juaj jashtë futbolit? Jashtë futbolit, me thonë drejt, hobi i jam kryesor si ka u kryu, që tash është vajza jam, si hobin me ato me kalu sa ma shumë ko më knaq, gjdo ditë për ma ndrën jetën, në halon ma shumë pozitiv, për më bën njëri lumëtër se s'pun pritë dhe i për më rritë shpipër me përqafu edhe me nejtë me ta. Ushimi i preferu me dhe a jeni nëjë farë kuzhinjeri, a dini me gatu? Vallojnë, do vodi, do vodi edhe do pasta di që të mi bo, po atë punë e lotë të gruja jam, aja e bënë ushime ma mje se Milan të hëndën nuk është punë, nuk i ka punë mirë. A kina e ushim preferum? A i preferën të ushime të shqiptare? Po, edhe është pak problem për profesionin temë, se flijat mi e këto... Tikona? Moz me spec, djekst, kalë në mas, to. Flijat... Pa gudzëm i hangër shumë jo? Kjo është problemi, se ku po vi Kosovski të qare pa hangër se... Ato i kitë në sofer, po normalisht, kër jemi kampionat, dhëmë pas shumë kujtis.
Samir, edhe pyetja e fundit, kur Samiri ka me lënë futbollin? Edhe a pretendon që një ditë me ul në ulsen e trajnerit ndonjë ekipi qoftë kosovar të huaj, po pse jo edhe të kombëtarës Kosovës? Për me ndalë karrierën besoj se sa jam mirë fizikisht edhe edhe muna me kanë në nivel nalt, besoj se kom e vazhdu me luftë futbol sepse e du momentin kur gjuna në tokë, e kapi topin, edhe krejt rrëthia që është me futbol, e du. Puna për aspekt në bona trener ose një tjetër rol në futbol, besoj si po se e kom pas fatin me mësu nga shumë trenerave Itali, edhe kom pas shumë drejtora në Itali si kam punu edhe di mentalitetin që punojnë, që menojnë. Besoj si e kom pas atë fat edhe munda tashme me shkuat drejtim po. Samir, faleminderit shumë për kohën, faleminderit për intervistën dhe për gjithë këto rrëfime interesante. Unë kisha shfrytzuar rastin që mi uru suksese në këto ndeshje që i keni, po edhe në të ardhmen gjitha ndeshje që do t'i keni. Shpresoj që do t'ju shohim në një formë ose tjetër si pjesë e kampionatit, do të kualifikoni, po edhe nëse s'ndodh, megjithatë unë po them kështu tash këtë rast personalisht, jam jo i kënaqëm, po super i kënaqëm me atë që jeni duke bo edhe me atë që jeni të ofru Dardanëve edhe gjithë popullit të Kosovës. Edhe njerë faleminderit dhe me që the që ki qef ka pak me hala, me u gjujt këto të porta. Apo më shtim u gjujt, a? Nësa si shkon keq me përvun me të apë një gol. Atere, shikus të ndëruar, kjo ishte intervista me Samir Ujkonin, portierin e kombëtarës Kosovës. Ne tash do të shkojmë të porta, do të provaj që t'ja shënoj ndo një gol Samirit në Mujsha, edhe pse nuk jam shumë i mirë këtë drejtim, po do përvojmë. Ne do të shihemi në intervistat e radhës, faleminderit e mirë mbetshit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Energia ime.